tregu i rregulluar nuk konsumon sot që ka ngelur tregu i rregulluar, nuk konsumon më shumë se sa 3 teravat. Me fashën 800 kW ajo do të ulet edhe më shumë se sa 3 teravat. Kështu që është brenda suazës së prodhimit të keshit. Pra ju thoni që po gjithashtu është e palogjikshme. Është komplet rritja e tarifës nga ana e qeverisë për konsumatorin familjar dhe për biznesin e vogël është e palogjikshme. Po të ishte logjikshme, kompanit do të kishin aplikuar pranentit regulator të energjisë, është organi specializuar për këtë punë, dhe do të shifeshin gjithë kostot e kompanive dhe do të miratohet tarifa e energjisë elektrike. Po ky shfrytëzon ligjin e emergjencës, atë vendimi që ka shpallë emergjencën, dhe merret me, pa e diskutuar fare me ekspert, pa e diskutuar fare, se qeveria ka konflikt interesi në vendosin e tarifës, se është pronare e këtyre kompanive. Duhet prandaj është lënë një regulator që është qartë, që është institucioni pamvaru. Dhe dalin tarifa me 400 lek kilovatore. Me që kërkon vetëm një ndërhyrje, po të lutem që të flasi pak edhe Gjoka dhe Albana po përsëri. Po Milaim. Shumë shkurt. Dëgjoni, me çdo njerëz që në Shqipëri, në Kosovë, jashtë, çdo shqiptar, intelektual, gazetar, të gjithë e pranojnë problemi kryesor numër 1 për kombin shqiptar është çështja e mentalitetit. Unë takova një minister në një seminar, minister serb, i cili ma tha një diçka. Ju keni një problem sepse ministrat e juaj, qeveritarët e juaj, shqiptarë që flasin gjuhën shqipe, 90% punojnë për xhepin e vet, 10% për dashnore, 0% për shtet.